Hello të gjithve dhe mirë se keni ardhur në Next. Takohemi si çdo ditë në 15:35 për t'ju folur për gjëra të bukura, për transmetuar në ekran risi e nga ana tjetër edhe informacione që ndoshta janë shumë të dobishme për ju, ju vlejnë dhe ju hyjnë shumë në punë, edhe janë edhe këshilla apo tips që ne sjellim herë pas here. Në ditën e sotme do të kemi përgatitur për ju shumë surpriza në rubrik pas rubrike, në tre pjesë tona të emisionit ku nuk do të jemi asnjëherë njësoj, por do të flasim për gjëra të bukura dhe interesante. Në këtë pjesë tonën të mund të them se nuk mund të lëm pa theksuar temën që kemi përgatitur për ju sot. Do t'ju flasim për sa i përket një balance të mirë mes diçkaje që është shumë e vështirë ta bësh, punës dhe jetës personale apo shkollës, sepse ju tashmë që na ndiqni jeni në shkollë dhe jetës tuaj që ndoshta duhet të jeni pak sa më të lirë në kohën tuaj që i përket jo shkollës apo jo punës. Ndonjëherë në jetë është shumë e vështirë ti balancosh disa gjëra. Nga ana tjetër mund të themi se ka edhe mënyra të cilat sipas studimeve do t'ju sillin një sukses të jashtëzakonshëm nëse doni që të keni një balancë të mirë mes personalitetit tuaj dhe mes asaj që ju bëni në kohën tuaj të lirë e nga ana tjetër mes asaj që ju bëni në shkollë. Të gjithë dimë se sa shumë orë mësimi ju merr pjesa që jeni në shkollë deri në orën 2 po them maksimumi, po marr një shifër të përgjithshme, një orar të përgjithshëm, e nga ana tjetër se sa shumë kohë ju merr të shkuarit në shtëpi dhe sërish të mësoni, të studioni apo edhe të keni ato telefonatat e punës për një mosh pak sa më të rritur, sepse dihet që të rinë tashmë që në bachelor, që në universitet, nisin edhe mendojnë për sa i përket punës, gjejnë ndonjë gjë dytësore dhe kjo është shumë mirë, vlen për të duar trokitur, por ka një mënyrë të mirë për gjetur një balancë mes jetës e nga ana tjetër studimeve apo punës. Dhe për këtë do të flasim sot më në detaj në pika të shtruara të cilat sjellin diçka të jashtëzakonshme tek ju sepse ju mësojnë se si të arrini këtë balancë që ndoshta është një pikpyetje e madhe në kokën tonë. Ne duam më të mirën e të dy botëve. Duam të kemi një punë të rëndësishme, të fitojmë para të mira dhe gjithashtu të kemi një fundjavë të relaksuar dhe fleksibilitet për të shkuar edhe me pushime her pas here. Por çfarë ndodh kur puna apo studimet tona përplasen me njëra tjetrën? Do të cilin disa strategji që ju lejon të gjeni një ekuilibër të shëndetshëm shkollë-jetë. Pika jone parë apo këshilla jone parë? Është mirë që gjithnjë të dini të mësoni të thoni jo, nuk mundem. Dhe kur them të thoni jo, kjo ndoshta ndodh edhe në punë, kur vin telefonatat pas orës 4, pas orës 5, është më mirë të thoni jo se të mos e hapni telefonin fare. E për ju që jeni në shkollë, është mirë ndonjëherë të thoni jo edhe vetes tuaj, mënyrës se si perceptoni gjërat sa i përket një fushe të rëndësishme siç është ajo e mësimit. Duhet të planifikoni dhe të organizoni gjërat më mirë me veten tuaj. Niset nga kjo për të kaluar tek pika e të thënurit jo. Ndonjëherë studimet janë shumë të lodhshme, por ju duhet të dini të organizoni kohën tuaj në një mënyrë më të saktë që mos të keni gabime apo mos t'ju rrëmbej periudha e provimeve sezonit, periudha e të mësuarit, periudha duke u kujdesur gjithmonë vetëm për shkollën dhe duke harruar veten tuaj. Ka shumë nxënës ekselente, të cilët ne kemi pasur edhe më herët në Next. Na kanë dhënë, i kemi pasur më herët dhe do t'i kemi në vijim. Na kanë dhënë disa mesazhe shumë të mira. Unë jam habitur. Ne kemi përgjithsisht atë idenë që nxënësi ekselent rritet studion 6-7 orë në ditë. Nuk ndodh të kështu. 2 ose 3 orë më kanë thënë të gjithë të ftuarit që kemi pasur në Next. Pra ndaj një herë, unë nuk po them që të studioni 2 orë dhe në ato 2 orë ndoshta edhe nuk i arrini. Nëse nuk i arrini, patjetër që do ta shtoni orën tuaj, por organizohuni pak më mirë në mënyrë që të keni edhe ju një jetë tjetër sa i përket edhe shkollës, që të qetësoheni dhe truri juaj të jetë emocionalisht më i gatshëm për të mësuar ditën tjetër. Pra mësoni të thoni ndonjëherë kokës tuaj jo. Të thuash jo është një aftësi e mësuar dhe mund të jetë vështirë të fillosh të praktikosh. Por sa po të filloni të thoni vetës tuaj jo, kur keni nevoj, jeta juaj do tjetë shumë e letë. Nëse jeni në lëvizje, është e letë të ndjeni se duhet të thoni po çdo lloj gjëje që ju del për para, por nuk është domosdoshmërisht gjëja më e mirë për mirë që njën tuaj mendore. Prandaj përpiquni të thoni jo, kur vetja juaj ju kërkon që të bëni diçka jashtë zonës tuaj të rehatis, apo sepse thjesht duhet ta bëni. Për të kaluar në tipsin ton të dytë, vendosni synime reale, realiste, synime të cilat nuk i largohen realitetit. Ndonjëherë ne duam që të jemi jo vetëm më i miri në klasë, apo më i miri në të gjithë shkollën, por ndonjëherë duam që të jemi më i miri në të gjithë shkollat e Tiranës, apo në të gjithë të rrethëve, apo në të gjithë Shqipërinë. Sigurisht që kjo mund të ndodhë, ndonjëherë është edhe talent, duhet të thëmë disa gjëra shumë hapur edhe në ekran. Ndonjëherë nuk kemi pse ta stërmundojmë jetën tonë me qëllime të cilat janë tepër ambicioze dhe ndoshta edhe nuk arrihen ndonjëherë në jetë. Duhet të shikoni se ku qëndron realiteti e nga ana tjetër të kuptoni nëse ja vlen ky realitet për të qenë afër qëllimeve tuaja. Patjetër që ju duhet t'i kaloni limitet. Unë me atë mendim jam, sepse unë vetë personalisht këtë do t'ju thoja, kaloni çdo limit që ju mendoni se është i fundit.
limitet, jeta nuk ka limite, por nga ana tjetër duhet të jemi edhe realist. Njëherë, disa njerëz janë të prirur, disa në studime janë shumë mirë në shkencat shoqërore e disa jo, mund të jenë më mirë në ato që janë më sa i përket shkencave eksakte. Kështu që ndonjëherë duhet të qartësuar koka jon. Jam shumë e mirë, unë di të flas, më pëlqen letërsia. Ato algoritmat e matematikës nuk më pëlqejnë shumë. Okej, është okej të marrësh edhe 9 në shkollë, e të marrësh edhe 8 në shkollë, por ama ti shkëlqen nën shoqërore dhe sociale, siç është letërsia, psikologjia, sociologjia. Në shembull, ky i marr paraprakisht nga unë për të kuptuar se ndonjëherë duhet të jemi më real me veten tonë dhe se sa mund të arrijmë të bëjmë në jetë. Është e lehtë të kapesh në rutinën e jetës, por është e rëndësishme të gjesh kohë për veten. Në fund të fundit, e vetmja mënyrë se si do të jemi në gjendje të gjejmë kohë për atë që ka më shumë rëndësi, është i lëmë më njanë ato të cilat nuk kanë rëndësi. Bëni hap prapa dhe mendoni për atë që dëshironi nga jeta juaj, jo vetëm për sa i përket shkollës apo familjes, por edhe rritjes tuaj personale dhe kënaqësisë tuaj. Tipsi jon i tretë. Përpiqeni që ta bëni kalendarin tuaj më të dobishëm dhe më funksional. Tani po habiteni se ndoshta edhe nuk e keni një kalendar, por duhet patjetër sepse është tashmë e domosdoshme në jetë, në shkollë, në punë, kudo që të keni një kalendar i cili ju stimulon për të pasur një punë më të mirë, një rezultat më të mirë, një notë më të lartë. Është shumë e rëndësishme që ta keni këtë personalisht sepse do t'ju ndihmojë që të organizoheni më mirë, që unë e thash që në krye të herës, që organizimi me veten tonë është më komod për të pasur një jetë më të lehtë dhe nga ana tjetër për të pasur edhe atë balancën që unë e thash që në nisje që është goxha e rëndësishme. Pasi të keni bërë kalendarin tuaj, është koha të filloni të punoni me të. Shumë njerëz mendojnë se kalendarët janë vetëm për planifikimet e gjërave si takimet, por në fakt janë shumë më tepër se kaq. Çelësi për të gjetur ekuilibrin e përsosur shkollë, jetë është të planifikoni argëtimin tuaj. Merrni disa minuta në fund të çdo dite për të menduar se çfarë ju bëri të buzëqeshni atë ditë ose çfarë do t'ju bëjë të buzëqeshni të nesërmen. Mund të duket budallallëk në fillim, por do t'ju ndihmojë të përqendroheni në atë që ka më shumë rëndësi për ju në jetë dhe kjo është gjithmonë një gjë e mirë. Pika jonë e katërt. Qëndroni më të lidhur me familjen tuaj dhe me miqtë tuaj. Për një moment, lërini telefonin të fikur, fikni internetin, fikni edhe telefonin, disponibilitetin dhe thjesht qëndroni edhe me veten tuaj vetëm ndonjëherë, të qëndrosh 5 minuta duke menduar dhe duke analizuar, apo edhe medituar siç ne kemi thënë edhe në tema të tjera në Next. Qëndroni me familjen tuaj dhe me miqtë tuaj sepse ndonjëherë duhet lëm pas edhe teknologjia për të shijuar persona të cilat ndoshta një ditë nuk do t'i kemi më. Kur ndiheni të shkëputur nga familja dhe miqtë tuaj, është koha të bëni një hap prapa dhe të lidheni përsëri. Nëse keni qenë duke punuar shumë për një projekt jashtë shkollor apo edhe pjesë temave mësimore, thjesht bëni një pushim. Mund të jetë leximi një mënyrë mrekullueshme për të marrë kontakt me veten dhe atë që ju bën të lumtur. Merrni kohë nga jeta juaj për të ushtruar qoftë 15 minuta në ditë aktivitet fizik. Mund të jetë shumë qetësuese për trurin tuaj dhe mund të krijoni kështu një balancë të mirë gjatë kohës që bëni aktivitet fizik në balancën që unë përmenda pak më përpara, shkollë dhe jetë. Aktiviteti fizik ne kemi thënë pafund shumë herë se cilat janë benefitet e tij dhe ndikon edhe në këtë balancë që ne sot po flasim. Të ushtruarit është një mënyrë e shkëlqyer për të pastruar mendjen dhe për të ndjer më mirë me veten, por nëse nuk keni kohë apo energji për të realizuar atë, mund të tundoheni ta kaloni këtë hap. Kur bëhet fjalë për të jetuar një jetë të ekuilibruar, stërvitja mund të jetë një nga gjërat më të lehta për të futur në rutinën tuaj, edhe nëse është vetëm për pak minuta. Një shëtitje e shpejtë rreth parkut apo disa minuta në shtëpinë tuaj do t'ju ndihmojnë që të gjeni kohë për veten dhe të ndiheni më energjik dhe të relaksuar gjatë ditës. Pika jonë 6. Punoni shumë gjatë ditës edhe nga ana tjetër lodheni duke studiuar, por nuk pushoni shumë gjatë natës. Duhet të pushoni gjatë natës, të lini pas telefonit dhe gjumin e orëve të vona. Të flesh në orën 1 të natës apo 2 AM, sepse jam shumë e qartë kur them, nuk është shumë e mirë për shëndetin tuaj edhe nga ana tjetër do t'ju bëjë të ndiheni të lodhur edhe sa i përket ditës tjetër. Bëjani këtë të mirë vetes sepse do t'na kujtoni. Është e rëndësishme, jo vetëm për më shëndetin tuaj mendor, që të flini gjumë edhe të pushoni, do të ndiheni më energjik nëse do të keni fjetur mjaftueshëm. Gjumi ndihmon në mbajtjen e sistemit tuaj imunitar të fortë dhe përgatit trupin për të nesërmen. Në pikën tonë të 7 tashmë, delegoni ku të mundeni. Është kjo një tjetër pikë shumë e rëndësishme, sepse në këtë pjesë ne duhet të flasim edhe për ndihmën që duhet të marrim nga të tjerët. Shoku juaj i klasës i cili mëson paksa më shumë se ju, ose shoku juaj i fëmijërisë që keni në lagje, edhe ata mund t'ju ndihmojnë, edhe prindrit mund t'ju ndihmojnë. Ndonjëherë problemet apo situatat e ngarkuara
ndihmohen edhe nga familjarët tan, kështu që është e mira që të gjejmë ndihmë tek ata dhe të gjejmë edhe një zgjidhje më të shpejtë për të qenë paksa më të qetë. Mos u shqetësoni për atë që njerëzit mund të mendojnë për ju. Kontraktimi i jashtëm është një mënyrë e shkëlqyer për të bërë më shumë pa shpenzuar më shumë kohë. Ka mira persona që e bëjnë këtë dhe kemi nevojë, duke qenë se kjo do të na sjellë një përfitim të mirë në studime. Mos keni frikë të gjeni një ekuilibër që ju mundëson të ndiqni pasionet të tjera. Kemi dhënë kështu disa pika, në fakt 7 konkretisht sa i përket të qëndruarit në një balans të mirë midis shkollës dhe jetës tonë personale, për t'u angazhuar dhe për të bërë aktivitete të cilat ndikojnë edhe më mirë në emocionalitetin tonë. Uroj t'ju ketë pëlqyer për t'u rikthyer sërish me të tjera gjëra shumë interesante bashkë.